Shkodra ka dhënë sot lamtumirën e parakoshme Gilman Bakallit, mes lotëve dhe dhimbjes së heshtur, familjar, të afërm, koleg dhe personalitetet të politikës dhe jetës akademike kanë marrë pjesë në homazhet e zhvilluara në hollin e bashkisë së Shkodrës. Ky qytet humbi djalin intelektual, mendimin e lirë dhe shpirtin antikonformist, u shprehën mes lotësh ato që e njohën nga afër Gilmanin. Në ka trishtu gjithë në ishte ka që pa pritur, ka shokuse. Gilmani është një, ka që një aset i rallë për Shkodrën dhe jo vetëm për Shkodrën. Ishte modeli antikonformistit, një personë i cili atë që mendohet a thote me shumë korrajo. Është një humë e madhe për Shkodrën dhe jo vetëm që thash, por duhet që ti dërgoj mushtimit e mija familjes, bashkëshortës, vajzave, nanës, motrës. Një humë e madhe për ta. Dhe për ne që miqtë e ti, shokët e ti, të cilët shpesh kemi nda opinione të ngjashme për ata që të cilët një intelektual duhet me pas korrajo që ti analizoje, ti thoje. Rrëtë parë duhet me pas i respekt për emrin e ti edhe si familje, edhe si deputet për korrajon që ka kalëzu, pa edhe për shkrimet si publicistik, pa me i përjeshtim qoftë këtimi ti. Sot është ndarë nga jeta një shok i mirë, një mik, një qytetar, një njeri i lirë, një shkodran e vërtet. I njohën për karrierën e tij, sidomos në fushën e mësimdhënies, aty të komunikimit. Ka qenë një ndër njerëzit me vlerë në Shkodër, e brezit të rinjve që donin një Shqipëri dhe një Shkodër ndryshe dhe për cilin është përpjek. Ka pas një karrierë politike për cilën u përpoq, do të na mungoj. Dje, do a ik një prej djemëve të mirë të qytetit, një prej intelektualëve të mirë të qytetit, një prej pasardhësve të denjtë të një prej familjeve të mëdha të qytetit. Sot duhet të ishim mbledhur për një gjë tjetër, e kishim lënë për një gotë raki tek shtëpia e Gilmanit dhe për një ndeshje futbolli dhe mblidhemi sot për të ndarë me të fizikisht, por nuk e ndajmë dot, kur nuk do të ndajmë dot Gilmanin nga mendimet tona, sepse i tillë që Gilmani a jetoj përmes mendimit dhe në mendime edhe do të rri. Që kishim koleg, jo vetëm për njerëzit e afërt dhe për njerëzit që e njinin, po humbja një aseti të çmuar për shoqërinë, për qytetarinë shkodranë, për kombi shqiptar, një njeri mendimit, ikën një njeri i cili apo prej të cilit ne kishim çmësonin për jetën. Deputet i mirë, shok i mirë, familjar i mirë, edhe Shkodra humbi djalë të mirë. Gilman Bakalli e humbi betejën përballë lëçmisë akute, e cila nuk i la kohë të luftonte plot pasion, ashtu siç ai dinte të bënte. Qyteti i Shkodrës ka sot një zë ndryshe më pak, një pen të shkëlqyer, një publicist të adhuruar dhe një akademik i cili përmes mësimdhënies synonte të nxiste mendimin e lirë bazuar në argumenta dhe jo në dogma.